Nëse keni makinë me gjama të zinj, policia ju ndëshkon. Policia e shtetit ka ndëshkuar 87 drejtues pasi kanë lëvizur me automjete me gjama të errësuar. Sipas policisë, 17 prej tyre kishin errësuar edhe gjamin e parë të makinës, duke ulur edhe shikueshmërinë e drejtuesit të mjeteve duke rritur kështu mundësinë e përfshirjes në aksidente. Policia rrugore e Tiranës me qëllim evidentimin, ndëshkimin dhe mbajtjen në kontroll të mjeteve që mund të cënojnë sigurinë publike dhe atë rrugore, ka nisur zbatimin e një plani veprimi për kontrollin e dedikuar ndaj automjeteve me xhama të errësuar, si dhe mjeteve që përdorin sisteme shtesë zanore dhe pamore. Në kundërshtim me normat ligjore të parashikuara në Kodin Rrugor të Republikës së Shqipërisë dhe rregullore në zbatim të tij. Në funksion të këtij plan veprimi me objekt të dedikuar nga efektet e policisë rrugore Tiranë, gjatë 5 ditëve të fundit janë konstatuar dhe proceduar administrativisht 87 automjete për xhama të errësuar, ku 17 prej tyre kishin errësuar dhe xhamin e parë paraprites duke ulur ndjeshëm shikueshmërinë e drejtuesit të mjetit dhe përrjedhoi rritjen e mundësisë së përfshirjes në ngjarje rrugore të këtyre mjeteve, veçanërisht në kushtet e errësirës, thot policia në një njoftim për mediat.